të zgjedhje? Unë jam e djas në gjenezë dhe kjo nuk ndryshon. Tani Partia Demokratike nuk është aq demokratike sa ka emrin, sepse është kthyer në një parti fatkeqësisht komuniste. Dhe po ta vësh re, unë kam lindur në vitin 1995, kemi po të njëjtat emra, të cilat nuk rikciklohen dhe në 2025-ën. Njëjtat emrat të skaluarës që sot duan t'i shesin si risi që qytetarët i votojnë. Të njëjtat emra që kanë humbur 4 herë zgjedhjet dhe po pretendojnë t'i fitojnë për herë të 5. Duke parë këtë rezume të kësaj situate, pa diskutim që unë ngrita zërin kundra padrejtësisë që më bë mua, nuk më bë vetëm mua, se u bë dhe individëve tjerë, po çdo person ka drejtën të reagojë në mënyrë të ndryshme. Prandaj jemi në demokraci dhe unë zgjodha të bëja reagimin tim publik që dihet tashmë nga të gjithë. Jo vetëm ju, sigurisht, kjo ju bën të ndryshëm, sepse në të njëjtin pozicion ishte edhe zonja Jorida Tabaku, e cila ka një peshë të rëndësishme në Partinë Demokratike. Dhe një kontribut të çmuar, shumë të madhe, dhe unë kam qenë nga ato zëra që kam menduar që Jorida Tabaku e meriton të listën e mbyllur. Diferenca e ime me zonjën Tabaku është që zonja Tabaku nga kjo parti ka qenë deputete disa herë, edhe pa diskutim se jo të provonte vete në popull, sa do ta dëshironin, kurse unë jam risi në Partinë Demokratike, nuk kam qenë asnjëherë deputete, as nuk kam pasur ndonjë benefit nga Partia Demokratike, sepse unë jam profesioniste, jam avokate për 5 vitesh dhe kontributin tim e kam dhënë në mënyrë të çmuar për të kontribuar për të ardhmen e vendit si një vlerë e shtuar në Partinë Demokratike. Gjithsesi, zonjën Tabaku e favorizonte edhe qarku i Tiranës, sepse qarku i Tiranës mund nxjerrë gati tek 5 deputet nga lista e hapur, mos gaboj, kurse qarku i Elbasanit, se pas kemi edhe tabelën përmbi, nxjerr vetëm 1 ose 2, por duke marrë parasysh rezultatin e vitit 2021, qarku i Elbasanit, Partia Demokratike që ka qenë e gjitha e bashkuar dhe me frymën që Lulzim Basha do t'i fitonte zgjedhjes, se është shumë specifike kjo, plus edhe faktorin Boçi, kanë kapur vetëm 6 mandate deputeti që për mua do t'jetë në zbritje në këto zgjedhje. Pra, nga 14 në lista hapur dhe nga 5 në listë mbyllur, ju parashikoni? Atëherë, për qarkun e Elbasanit, Partia Demokratike ose mban vetëm 5 në listës mbyllur ose bie te 4 e listës mbyllur. 4 mandate në qarkun e Elbasanit për të 4 ose del 9-5, më shumë probabilitet ka kjo e para, por mund të shkojë edhe 10-4. Sepse është një listë jo përfaqësuese. Kemi 2 personat e parë që i kemi nga Tirana dhe 3 personat poshtë listës i kemi nga Elbasani, që do të thotë Gramshi, Cerriku, Peshini, Belshi, Prenjasi janë të papërfaqësuar. Dhe është një listë, mund thoja, një ndër më të këqijat që ka pasur ndonjëherë qarku i Elbasanit, dhe përmbi kësaj që them, mendoj që rezultati do jetë më i dobët se çka qenë 2021. Para se të caktoheshin këto lista, ju keni pasur një komunikim me zotin Berisha apo me njerëz të cilët ndikojnë në vendosjen e emrave për listat për zgjedhjet parlamentare? Unë pa diskutim kam pasur një komunikim me drejtuesin e qarkut që ka qenë zoti Tomor Alizoti, cilin dua ta përshëndes, t'i uroj suksese dhe ta falenderoj për punën, për përkushtimin dhe për mos përfshirje në pazare dhe në garën e qytetit të Elbasanit. Ka qenë një drejtues dinjitos për sa i përket organizimit, për sa i përket komunikimit, por edhe vendimarrjes. Pasi Tomori është idealist dhe nuk në aq sa Bashkunova dhe njoha nuk pranon pazare, kushdo që t'ja japi urdhrin, edhe pa diskutim për këtë pjesë është për tu përshëndetur si njëri. Të marrin pjesën Agjinastoja pastaj ka qenë i LSI-s, kështu që ka qenë i detyruar tjetë, dhe kjo është ai bashkimi i famshëm që Berisha premtoi me të djastët. Të djastët janë Agronien Keledi Luli, po dhe bashkimin e bëri me Metën. Se në foltore këtë tha, unë do bashkoj të djastën. E djasta sot është në 4 fraksione, bashkimin e kemi me LSI-n. Pastaj numri 3 dihet që është Luciano Boçi me Flamur Nokën, 4 dhe 5 pasaj janë prapë të 2 nga Elbasani. Prandaj kjo listë është jo përfaqësuese për qytetin dhe është listë humse, totalisht humse. Kush është Klodiana Çapja?
Lodiana Çapja është kandidate e listës mbyllur e Partisë Demokratike, që votat cilës ja ka bërë zoti Boçi, që unë kam denoncuar procesin, me se ju e dini dhe e keni njohurin. E thot Flamur Noka këtë me mesazhe, jo se e them unë. Kështu që nga lista e hapur nuk ka asnjë njeri që ju thonë mund të jetë pjesë e parlamentit të ri nga Partia Demokratike. Nga lista e hapur, një respekt kam për Dash Gjikën, i cili është i LSI-s faktikisht, e njoh personalisht edhe ka një reputacion, mendoj që do marri vota, por që nuk do jenë të mjaftueshme që të dali deputet pasi ka një problematik që duhet bërë 50.000 e pak vota mos gaboj, që të hy lista e mbyllur dhe pastaj mund të dali dikush në listën e hapur deputet. Dhe kjo ka qenë dhe një ndër arsyet pse unë nuk pranova të isha pjesë e listës së hapur, pasi për mendimin tim, edhe këtë dua këtu ta shnojmë këtë pjesën, lista e mbyllur nuk hyn. Nuk do t'i marri 5 mandate PD-ja në Elbasan. Për shkak të sistemit, po thoni? Jo, s'ka fare lidhje sistemi. Këtu ka lidhje mos përfaqësimi i listës. Nuk marrin vota? Nuk marrin vota. Nuk i marrin dot votat, sepse nuk mund t'i marrin dot votat. Nuk janë përfaqësues për gjithë qarkun, se i ke 2 nga Tirana, 3 nga Elbasani. Kështu që qarku pa diskutim, PS-ja ka një listë gjithëpërfshirëse të qarkut, që mund të marri dhe cisi vota më tepër se sa Partia Demokratike. Në qarkun e Elbasanit flas gjithmonë. E kam të qartë. Ndërkohë, e ndjeni mungesën e zotit Dash Sula në këtë listë? Pa diskutim. Dash Sula ka qenë një ndër individët që ka punuar më së tepërmi. Do ta plotësonte listën emri i tij? Tani, heqja e Dash Sulës nga lista e PD-s Elbasanit është minus një mandat. Tani nuk mungon vetëm Dash Sula, mungon doktor Resha, Zheni Gjergji, komuniteti ortodoks, Kangeli pa përfaqësuar, e cila është deputete aktuale dhe që prapë u la jashtë liste të Partisë Demokratike. Mungon Doris Madhi, pedagogja që është dhe antare e Këshillit Bashkiak të qytetit Elbasanit. Është një listë e cila ka mungesa, por është një listë që unë mendoj që Sali Berisha e ka bërë për të humbur këtë lloj liste. Faktikisht. Listën e Elbasanit e cilësoni humbëse. Pse ka bërë? Pse thoni këtë për zotin Berisha tani, që e ka bërë për të humbur? Është për... Po tani kjo është në bas asaj logjikës që sapo folëm bashkë. Që nuk është e përfaqësuar. Nuk është e përfaqësuar, nuk është fituesi primareve, nuk është doktor Resha që prapë doli zonja e dytë me votuar në listë, sepse këto nuk u futën as në listë hapur nga doktor Berisha, që ishin njerëz të cilët i ka votuar baza. I referohem gjithmonë primareve. Kështu që pa diskutim që ato kanë votat e veta. Ndërkohë, Ermaldo Klogjeri. Nuk ka qenë fare pjesë e primareve, është një figurë cilin e njoh nga Big Brother. Nuk më thot asgjë në politikë. Ka shumë nga Big Brother cilat janë përfshirë në listat e PD-s. Po tani, prandaj po them. Është një listë humbse. Atëherë, një qark tjetër për të bërë një parashikim të gjithë qarqeve edhe të prafërt. Nuk synoj dhe nuk them që ju jeni parashikuese, për duke qenë se ju i keni ndjekur edhe jeni shumë afër terrenit për të pasur një pasqyrë të asaj se çfarë do të jetë parlamenti i ardhshëm në shtator. Atëherë, kjo është qarku Tiranë ku PS-ja synon që të ketë 20 mandate. E cilësoni të tepërt? Tani, këtu më shoh prapë mos gaboj që është kandidatët e Partisë Demokratike. Po. Tani, të shofësh në listë, 2 i ketë LSI-s. Fari Ballion pas kemi, Albana Vokshin, Edi Palokën. Bëhet rotacioni me këto? Është pa diskutim që PS-ja do pretendoj 20. Është analiza që të bëra pak më parë, që të thash me figurat vjetra, unë kam lindur 95-ën, ke po të njëjtët, këto individ kanë humbur 4 herë. Këto janë sjellur prapë përballë shqiptarëve ndaj Ramës dhe është më se normale logjika e Ramës dhe PS-s që thotë unë këto 4 herë i kam mundur, do t'i mund dhe për herë të 5. Me të njëjtat emra. Me të njëjtat emra. Se s'ka risi prandaj. I vetmi risi është Besar Xhaferi, që është për të përshëndetur, që unë kam bashkëpunuar edhe është një vlerë e shtuar e listës Partisë Demokratike.
Për pjesën tjetër pastaj, no comment. Po, kam parë një mbështetje të zotit Xhaferi kryesisht në rrjetet sociale, kështu që Po, është edhe një, si zoti Xhaferi duhet ishte edhe lista më lartë që t'ishte listë fituese dhe PS-ja nuk do pretendonte 20. Po do ishte minus. Ishte pjesë e listës së mbyllur që PS-et mos ta kishte më të vështirë betejën e Jorita Tiranë. Tabaku, pa diskutim. Joritën e mendoni deputete, është në listë hapur. Joridën e mendoj deputete dhe Joridës i uroj edhe fitoren. Qarkun e Tiranës është një zonjë e cila ka punuar, është dedikuar çdo kauze të Partisë Demokratike dhe ka qenë opozitare, qytetare e devotshme. Tani nga emrat e tjerë, për shembull, ja ti marrë me radhë, Ilir Ali Mehmeti. Është figurë pozitive, është figurë për të cilën unë kam një vlerësim personal, por që nuk më ngjit politikisht. Nuk të ngjit politikisht? Jo, politikisht jo. Pse? Kam një respekt, por që nuk Si duhet jetë një politikan, duhet jetë i ashpër, agresiv? Jo, duhet jetë si Jorida, për shumë më pëlqen kauzat që ka ndërmarrë, kam parë më pasiv Ilirin. Është çështje e vlerësoj si figurë, e vlerësoj në integritet, mendoj që do ishte vlerështuar. Mendoj që do ishte shumë vlerështuar për parlamentin, e shoh shumë qytetar, por nuk më ngjitë në qasjen politike të bërurit luftë për kauzat opozitare, siç e ka bërë zonja Tabaku, që e ka bërë po në mënyrë qetë dhe po në mënyrë qytetare, siç e ka bërë dhe zonja Zhulali, që prapë mendoj që do ishte vlerështuar e listës mbyllur, cilën prapë e kanë lënë listë hapur. Kurse nga meshkujt pastaj është po t'i shoh emrat. Po Ildën, për shembull, e shikon Listë të mbyllur e meritonte. E meritonte, por do të jetë në parlament si është? Nuk besoj. Nuk besoj. As Ali Mehmetin jo. Jo, personalisht këtë ta them në mënyrë subjektive, sepse nuk përqaset qasja e ti me politikën që bëj unë ndoshta dhe nuk e gjej veten. Qartë. Mund ta gjenë shumë tjerë dhe normalisht janë të lirë ta votojnë. Lisandrit për shembull prapë i uroj suksese. Lisandri Hoxhës, po, Lisandri është një figurë intelektuale, është një figurë luftarake, është një figurë i cili ka dhënë shumë kontribut dhe ka bërë shumë për Partinë Demokratike, që e meritonte të ishte ai në vend të Edi Blushit në listën e mbyllur të Partisë Demokratike. E meriton të Edi Blushit të jetë pjesë? Po nuk tani e meriton të Edi Blushit të jetë deputeti LRI-s, është një çështje që nuk jap dot unë opinion, sepse nuk kam aderuar në atë parti. Nëse është pyetja, meriton të jetë pjesë e listës PD-s, absolutisht jo. Të PD-s, patjetër. Të PD-s jo. Tani të LSI-s, arsyet i din ato që por ai ka kontribuar aty, ndaj pikërisht, për mua është në PD pa flasim. Për mua jo, absolutisht jo. Jo. S'ka pikë kontributin PD, s'ka si. Zoti Çollaku, ka bërë fushat, është i angazhuar, i bindur se do të jetë deputet, e shikoni të jetë në... Absolutisht jo. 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 Nuk ju bind fare. Jo, fare. Zonja Dorata Çupi, një vlerështuar e PD-s, është një zonjë ndër më të mirat që ka Partia Demokratike, qytetare, luftarake, një keqardhje madhe kur e shoh zonjën Çupin në listën e hapur dhe shoh Albana Vokshin uzurpuesen e Partisë Demokratike, femrës e cila ka 4 praktikisht mandate pa u bërë një herë zgjedhje tek Forumi i Gruas. Shoh një komunizëm të vërtet brenda asaj të quajturës Parti Demokratike, që ka vetëm emrin. Kështu që për mua është pa merit. Zonja Vokshi, duhet të ishte zonja Çupi në vend zonjës Vokshi. Po, zonja Çupi nuk ka bërë aq betejë krahas Berishës sa Albana Vokshi. Po, Albana Vokshi, këtu i bashkangjitem kolegu tim Darsulës, që është një ndër emrat më të urryer, bashkë me Flamur Nokën. Kështu që zonja Çupi është një emër i pëlqyeshëm. Është një emër i pëlqyeshëm në mas zonja Çupi. Po ta vëshretet të takimet me qytetarët, jo që po e them unë jam shumë objektive për çdo emër, nuk mohoj kontributin e askujt. Por Albana Vokshi është një femër e cila ka uzurpuar forumin e gruas Partisë Demokratike. Nuk ka bërë një herë garë. Dhe ti në momentin që nuk ke një herë garë, do të thotë që ti po mban diçka me dhunë, po e mban me zor. Po, ata janë dy njerëzit më besnik dhe më krahas, më afër Berishës në çdo betejë që ai ka bërë. Po çdo betejë që ato kanë bërë nuk i kanë nxjerrë një betejë fitimtare, pse Flamur Noka nuk shkon Kukës. Këtë nuk e di.
pse nuk janë më të pëlqyerit në listat hapura, as në zgjedhjet e kaluara. Sepse voton... Po kjo është edhe një listë besnikërisë, a? Po lista e besnikërisë i bie të jemi në listë personale, më e zonjë. Nuk jemi në listë për të dhënë alternativë për qeverisur për popullin. Lista personale bëhet për interesa familjare, jo për interesa politike. Jo për interes qytetarëve, jo për t'i dhënë një mirëqenie qytetarëve, jo për të poshtur Edi Ramën. Qëllimi është kemi besnikët e të mbajnë partinë, apo është qëllimi të mundim Ramën? Kjo është pyetja ime. Aslan Dojani? Nuk e shoh. Nuk e shoh, fare, absolutisht. Nuk e shikon. Jo. Jam për të përshëndetur disa figura të reja. Adriana Kalaja, gjithashtu? Nuk... Adriana Kalaja dhe Shpëtimi Drizi, gjithashtu që është koalicioni? Për zonjën Kalaja nuk më duket që ka qasje pozitive ndaj qytetarëve, apo në studio televizive shumë radikale për të pëlqyer, kurse doja të përshëndesja faktikisht sa figura të reja që janë Jonathan Pano, Albia Elezi, cilve dua t'ju uroj edhe suksese, Lorenza Hoxha. Jam më shumë tek rinia sepse mendoj që PD-ja, dhe jo vetëm PD-ja, po dhe politika duhet përgatisi gjeneratën e re. Nuk është fjala për Alesian apo për këto 3 emra, por duhet të ketë një gjeneratë të re. Nuk mund të ketë gjithmonë emra të vjetër, emra që nuk treshin as interese, po t'ja mjaftosh, t'ja shikosh emrave që ka Berisha në listë mbyllur, vetëm shikueshmërinë për rrjetet sociale kanë shumë të vakët, nuk i ndjek më njëri, nuk ka më interes publiku te këto. Dhe prandaj ato lloj figurash, ato lloj personazhesh janë praktikisht personazhe të kapitulluar politikisht në pikpamjen time. Grigelis Muçallari nuk e di nëse e njihni ka pasur. E njoh, është një ndër djemtë më punëtor që ka Partia Demokratike, është një djalë që e njoh ftuar 10 vjet, që ka kontribuar, ka shpërndar fletushka, ka qenë pjesë e forumit rinor të Partisë Demokratike, një qytetar, një qasje pozitive, ka mbështetur çdo kaos, ka qenë çdo protestë Partisë Demokratike dhe pa diskutim dhe Muçallari e ka merituar më shumë listën e mbyllur të Sefari Balliu. Sa mandate parashikoni PD-n në Tiranë? Duke llogaritur që 12 do t'jenë? PD-n e shoh tek 15 mandata. 15. Nuk e shoh më shumë. Edhe 3 emra që do t'jetë Zonja Tabaku, gjithmonë një parashikim. Zonja Tabaku, mendoj unë, Ilir Meta. Ilir Metën, e shikoni deputet në parlamentin e Po e mendoj që nëse do jenë 3 emra që do jenë nga lista e hapur, mendoj unë që duhet jenë 3 emra që do kenë shoh një vot më tepër se çdo kandidat. Dhe unë shoh Zonjën Tabaku, shoh Ilir Metën, shoh edhe Muçallarin. Muçallarin. Këto 3 emra që më bindin mua që do jenë 3 emrat më të votuar të listës hapur të Partisë Demokratike.